Për herë të parë në jetën time po të shkruaj një letër të hapur, ndërkohë që ti në jetën tënde më ke shkruar një letër të mbyllur me disa bashkëshkrues. E ruaj ende atë letër si diçka artistike, shoqërore dhe historike për Akademinë e Arteve në fillimet e demokracisë. Po e filloj kështu me ti. Ah, më fal, e të prova, një letër për ju, miku im. Vazhdoj të quaj kështu, se unë i dua dhe i ruaj me fanatizëm miqtë ashtu si që janë, me të mirat, të metat apo të këqijat e tyre, sepse vetëm kështu, ata mbeten të vërtet, më interesant e më me vlerë me mua, që ti vizatoj dhe të bëj humor me ta. Kemi shkëmbyer pak mesazhe me njëri tjetrin dhe batutat e zakonshme dhe e përhershme. Në përgjigje të kërkesës time ka qenë: kjo bëhet kur të vinë ata tuajt, cilët janë miqt, cilët janë tuajt, të mit janë të gjithë, edhe ju jimi jeni. Dhe nëse në ndonjë çast zemërak ju deklaroni se nuk jam yti, unë përsëris, ju jeni imi, dhe nuk përjashtoj asnjë se kështu do varfëryja veten dhe artin tim. Arti im figurativ e gazmor nuk lejon të braktis asnjë dhe unë i përkushtohem secilit mbi letrën në bardh me shumë pasion e dashuri, pavarësisht nëse ati i pëlqen apo nuk i pëlqen. Është dakord apo kundërshton, mund të ketë edhe hatërmbetje, por unë vazhdoj të pranoj e respektoj. Për artin tim humoristik, goditës e deformues, por pa fyer e denigruar, nuk ka tabu, nuk ka të paprekshëm, sigurisht, këtu mbi tokë. Kam bërë shumë karikatura për probleme e dukuri politike, përfaqësuar nga persona të veçantë, ndoshta diku në ndonjërin prej tyre, edhe mund të kem gabuar dhe tepruar, por e them me bindje e sinqeritet, që kjo jo me dashje, por më ka shpëtuar kalimthi, pa u menduar gjatë, diçka spontane. Dhe çuditërisht, ato janë pëlqyer më shumë. Ju e dini miku im se spontaniteti në art është i magjishëm. Ju e keni provuar edhe vetë me lëvizjet dinamike të flamasterit mbi shkresat zyrtare, përveç artit figurativ. Ju keni provuar vetë batutat me humor apo ironit, pa buzëqeshje e kalimthi, që lën një shije të keqe kur godet pasensin e masës. Për të mos u zgjatur me problemet anësore të parëndësishme në këtë kohë të nxehtë të politikës xhanxare, po ndalem te problemi i zhurmadhit të teatrit. Më e papranueshmja, grindja mosmarrveshje midis artistëve, edhe kur ata janë kryeqeveritar. Absurde. Ju thoni që teatri është karantin, edhe unë kështu them. Karantin. E kujt është faj? Përse ka ndodhur kjo? Sepse ju dhe paraardhësit tuaj e braktisët këtë godinë të shenjtë me mendimin e fshehtë për ta shembur, nuk u kujdeset kurrë për ta mirëmbajtur. Ashtu siç bëni çdo vit me mirëmbajtjen e zyrave tuaja ose më sakt, jo me mirëmbajtjen, por mirëzhvatjen, e la të degradoj deri në këtë pikë me fiksimin pervers për ta shembur. Ju thoni që është turp, turp them dhe unë, por jo për teatrin, por turp për ju që braktiset për t'ja arritur një qëllimi të mbrapsht, shëmbje. Ju bëni një listë me emrat të shquar të artit skenik dhe citoni copza apo rrjeshta që ju interesojnë, ashtu të shkëputura nga tëra, nuk thonë të vërtetën. Ju qëmtoni emra personazhesh që nuk jetojnë më dhe që sigurisht në këtë situatë të tensionuar nuk kanë se si t'ju kthejnë përgjigje. Përmendi Mihal Luarasin, pedagog i nderuar, regjizor i shkëlqyer, familjar i mrekullueshëm, e qytetar dinjitoz, a jetoj midis nesh. Për herë ankohej për teatrin që po shkatërrohej, edhe ai donte një teatr të ri, por kurrë nuk tha që të shembet ky i vjetri dhe në tokën e tij të ndërtohen kulla. Përmendi aktorin gjenial, pedagogun tim të veçantë, Naim Frashri, edhe me të ndjerin profesor në obor të teatrit, në skenë, në dhomat e grimit, ankoheshim për kondinat e vështira për artin teatror. Duhet një teatr i ri, por kurrë nuk tha që duhej prishur ky i vjetri. Mos u merrni me artistët që janë larguar nga ky jetë, me ta jeni humbur. Protesta është amaneti tyre. Ata janë midis nesh në rreshtin e parë. Edhe sot aktorët, regjizorët, Budina, Çipi, Liçaj, Zenelaj, e të gjithë të tjerë duan një teatr të ri, por jo të prishet i vjetri dhe ju të bëni se vap me pronën publike. Edhe qytetarët që u goditën dhunshëm nga policia duan një teatr të ri, por të mos rënohet i vjetri, ai të rikonstruktohet, ju jo. Të shembet, ju thoni se ky teatr nuk është dinjitoz për teatr kombëtar. E vërtet, kështu siç është katandisur, nuk është. E pra, nëse juve ju ka lindur në zemër e ju është ngulitur në mendje për të ndërtuar një teatr dinjitoz që meriton emrin kombëtar, gjë që më bën të qesh, se jeni shumë komik. Atëherë, nëse kjo është e vërtet, ndërtojini atë, por diku tjetër, vende ka plot. Resaroni këtë ekzistuesin e mos e quani teatr kombëtar, por i vini emrin në një aktori të famshëm shqiptar. Ka plot.
Nuk është vështirë të zgjedhësh, ju thoni se kjo godinë e vjetër tashmë e rrënuar nuk rikonstruktohet. Gënjeshtër, mos merrni në zyrat tuaja. Përgjoja konsult, arkitekt e konstruktor që vën firma në bordero shtetërore, se edhe ju e dini që ata janë të pabesueshëm e të paaft. Se po të ishin të dubël, se po të ishin të zot nuk punonin në shtet, por dilnin në privat me firmë ndërtimi. Shoqata e arkitekteve një zëri deklaroi hapur me argumente profesionale se godina e teatrit mund të rikonstruktohet. Ju, jo, të shembet. Instituti Monumenteve të Kulturës e kundërshtoi me ngulm prisjen në kësaj godine duke vlerësuar atë si një monument historik e arkitektonik, si monument kulture që duhej rikonstruktuar. Ju, jo, të shembet. Mos merrni shembuj aktorë që kanë vite të larguar, që nuk interpretojnë më në këtë skenë dhe presin me padurim e ankth pensionin e veçantë, duke ju përkulur me gjunjë lapsit tuaj nga frika se u vë vizën emrave të tyre. Presion, shpirt ligësi. Disa miqtë mi shumë të afërt, shumë të nderuar, që ju me të drejtë u keni dhënë atë që meritojnë, sot heshtin sepse ruajnë një mirënjohje për ju dhe nuk duan të dalin si bukshkal. Zgjedhja tyre. Unë i kuptoj. Ju keni premtuar se asnjë centimetër tokë që i takon këtij teatri nuk do jepet për të ndërtuar kulla. Teatri i ri sipas premtimit tuaj, jo sipas projektit që keni paraqitur, do të ndërtohet në të gjithë territorin që i takon sot teatrit, pa kulla. Ne nuk ju besojmë. Hapni një konkurs kombëtar apo ndërkombëtar për një projekt teatri apo kompleksi teatror që të zërë të gjithë territorin ekzistues të teatrit. Ta shikojnë të gjithë, artistë e qytetar, të binden e të zgjedhin. Ky është edhe slogani juaj, bashkëqeverisim. E jo me projekte në formë papioni, fjongoje, apo ushkuri që zë një copë nga gjithaj territor. Artistet e qytetarët do t'i bindi vetëm me projekte e jo me fjalë, si Hamleti. Fjalë, fjalë, ndërsa ju, fyërje, sharje, ofendime. Duan projekte, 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 e më pas, vepra, vepra, vepra. Edhe nëse padashi del ndonjë kryevepër, e pranoj me kënaqësi. A e dini ju se cila është vërtet e padiskutueshme? Dhe gjithë pranueshmë si një kryevepër, cila heqja dorë nga shëmbja teatrit kombëtar, kryevepër. Kjo mund të jetë kryevepra juaj. Gjermë sot, nuk keni bërë asgjë më të madhe e më të rëndësishme se kjo që sapo thash. Bëjeni, mos ngurroni. Ky çast një herë vjen në jetë. Dy gjëra keni në dorë, që të lini gjurmë siç ka qenë edhe dëshira juaj qysh në hapat të parë në politikë. Sot është koha më e përshtatshme për këtë. Keni në dorë dy kryevepra, dy gjurmë. E para, hiqni dorë nga teatri. E dyta, hiqni dorë nga froni. Të dyja janë në dorën tuaj. Koha, gjykatësi më i mirë dhe më i drejtë. Lexoj shumë artikuj në shtypin e përditshëm, shoh programe televizive, ndjek portale të ndryshme, zhytem edhe në Facebook. Kam vënë re me kuriozitet se shumë persona që ju drejtohen përdorin emërime të ndryshme, variacione fjalësh. Dikush ju drejtohet i nderuar zoti kryeministër, një tjetër i dashur kryeministër, një tjetër krye shërbëtor, dikush me inaçor Edvin, dikush tjetër më konfidencial i dashur Edi e të tjerë e të tjerë. Unë nuk po ju shkruaj si asnjëri. Kam stil original, ashtu si që ju janë drejtuar në krye të letrës, i nderuar krye më. Në kuadrin e globalizmit po e vendos gërmën më si pronë gjithkujt, e se cili të zjedh me gërmën më në fillim të fjales atë që a i dëshiron apo mendon, si ju përshtatët më mirë, demokraci, liri e fjales, sigurisht pashpifje. Me gërmën më, fillojnë shumë emra, kështu që çdo njeri mund të zjedh me lehtësi fjalet. Minister, mjeshtër, maskara, mashtrues, mafioz, militant, mediokër, madhëri, magjar, majmun, marifetçi, mbeturin, burravec, megaloman, merakli, monster, mujshar, e të tjera që mund të gjeni plot për shtatshmëri në fjalorin e gjuhës shqipe. Ja dhe unë po ju drejtohemi pari me këtë metodë të rekomanduar, i dashur kryemik. Mos u çudit, besoj që nuk është surprizë. Të them të drejtën, kur dëgjoj sloganin opozitar Ramaik, stepëm një çast, më mpihet dora, e sikur nuk vizatoj dot. Edhe unë e shkruaj shpesh në karikaturat e mia, por ç'të bëj? E kuptoj, e besoj dhe bindem që jam në konflikt interesi. Se vërtet në një çast mund t'ju mbushet mendja e ashtu, për të bërë surprizë e për të na luajtur blofin, ju jepni dorëheqjen. Të ikni, mazalla. Po karikaturat e mia, arti im do të varfërohet. Arti humorit e i satirës ka vlerë me personat të veçantë, me reputacion, me prestigj. E pas i gjestuaj, ku të gjej tjetër kryeministër me xhaketë me shkronja, me kostum të zi me atlete të bardha, me çitjane e pantallona treçerekshe? Askund. Variacionet e papara më parë. Fantazi e shfrenuar. Asnjë karikaturist në botë nuk ka vizatuar me fantazinë e tij kryeministre të tillë. Unë jam i pari dhe i vetmi. Kjo në sajën tuaj është merita juaj, faleminderit. Dijeni mirë, se pasurimë të madhe se sa shtëpia në Surrel keni koleksionin e karikaturave të mija që i takojnë vetëm një qeveritari perendimor, është jeta juaj, veprat tuaja. Edhe arti im,
Këto ditë del nga shtypi albumi me ngjyra me 200 karikatura me titull Tre kamber në një derë. Krijimtari 20 vjeçare me tre krye bashkiak, Rama Basha Veliaj. Së fundi për ta mbyllur një porosi që ua them shpesh miqve të mi të moshuar. Mos u grindi, mos i mbani më ri njëri tjetrit, se nuk keni kohë të pajtoheni. Mirëmbeç, kryeministër, kur do flasim?